Arban Osmani shpërthen në lot, del video që po shpërndahet me shpejtësi. Moderatorja e njohur Arban Osmani prej disa ditësh ka vizituar Shtetet e Bashkuara të Amerikës së Bashku me Duart Grishajn, mirëpo çifti me sa duket do të zhvillojë një tur udhëtimesh nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ato janë zhvendosur në Londër. Disa minuta më parë Arbana ndau me ndjekësit e saj në Instagram një moment romantik që kishte rastisur teksa po ecte dje në park. Një buri ka propozuar të dashurës së tij dhe kaq ka mjaftuar që moderatorja të shpërthejë në lot. Ne po ecnim në park dje dhe dëshmuam një moment romantik të dy personave komplet të huaj. Dhe a mendësoni, kush nisi të qaj? Dhe ajo tha po. Shkruan Osmani krahas video së postuar. Ndërko, ju kujtojmë që çifti njohur i showbizit shqiptar janë në pritje të fëmisë së tyre të dytë. Ndonë se moderatorja është në tremujorin e dytë të shtatzanis. Deri tani nuk e ka zbuluar ende gjininë e fëmisë që po presin, por në media ludohet se ata do të bëhen me një vajzë. Në 2020-ën ata mirëpritën një djalin e tyre të quajtur Diell, teksa Arbana ka edhe një djalë më të madh nga martesa e saj e parë. Sa i përket planeve për t'u rikthyer në ekran, prezantuesja ka treguar se nuk ka asnjë plan dhe se do e shohin veten në fund të dhjetorit, kur pritet të fillojë sezoni i dytë i reality show-t.